Të dashur e të nderuar e të respektuar shikues të nacionales, mirëmbrëma, me ju jam unë Benita Musolli. Po e nisim një tjetër edicion të orës nacionale e që do tjetë po aq i veçantë sa herët e tjera. Besojmë se keni dëgjuar tashmë se çka ndodhi në Këshillin e Sigurimit të OKB-s ku presidenti Avjosa Osmani u përball me presidentin serb Aleksandar Vučić. Pra pasaj të ulura ishin 4 të mbjetuarat e dhunës së Miloševićit në kohën e luftës. Një insert i shkurtër është përmbledhur për këtë rast nga dhoma e montazhes së Nacionales. To President Vučić, please keep it short. You brought people that do not belong here to diplomatic corps or to advisory team. It is a sort of political theater and a setup for Serbian delegation. Why didn't you inform us who was going to be a member of each delegation? And with regards to the delegation from Kosovo, we have nothing to do with it. This is UN protocol that does accreditation, just as we do not know the names of your delegation. And those people who are behind her, in the best of cases, even if a protocol allowed them in, should be seated over there, in the chamber over there. I want to inform the members of this council that apart from being great advocates for justice, the four women sitting behind me are also members of my cabinet. Të rikthehemi te ajo sallë në New York ku Kosova, si gjithmonë që të jemi të sinqert, doli triumfale përballë Serbisë. E kishim aty edhe një aleate që se prisnim, kryesuese në sesionit që ishte përfaqësuesja e Maltës, Vanessa Frazier. Një moment u bë viral në internetet të cilin e keni të përgatitur përsëri nga dhoma e montazhes së Nacionales. Shijojeni. That was not agreed, but doesn't matter. It was agreed. My deputy just told me that she agreed with you and I will not accept that she is made out to be a liar. Okay? Mr. President, you have 3 minutes. Thank you. Why didn't you inform us who was going to be a member of each delegation? From Kosovo, we have nothing to do with it. This is UN protocol that does accreditation, just as we do not know the names of your delegation. That was not agreed, but doesn't matter. It was agreed. My deputy just told me that she agreed with you, and I will not accept that she is made out to be a liar. Okay? Mr. President, you have 3 minutes. Thank you. Megjithatë jetojmë në Kosovë, herdo kur do duhet të kthehemi te storitë që janë fort të mira. Udhëheci i partisë guxon në Gjilan qëlloj të ishte një guximtar i pa shoq. Në videon që ka publikuar Nacionale, shihet ai me sëpat në dorë derisa terrorizon fëmijët e tij. Fjalor banal, sëpat. Një pushtetar kundrejt qytetarëve të thjeshtë. Shikojeni videon dhe dëgjojeni me kujdes komentin e Beratit. Pas i fitun zgjedhjet me rezultat bindshëm 51%, Vjosa Osmani shumë kujt i kujtohet e ka pas një farë fjalimi jashtëzakonisht interesant, ku në mes tjera është ka pas thonë "There is new sheriff in town", është një sheriff i ri në qytet. Si pas gjitha gjasave, udhëheci, kryetari i degës së GUZ në Gjilan e ka kuptu fjalë për fjalshëm këtë fakt, pra që është një sheriff i ri në qytet. Në një video që e ka siguru Gazeta Nacionale, ai djalë, udhëheci i kësaj partie në
Xhilan shfaqet saktësisht si sheref. Si sheref në perëndimin e egër, me një sopat në dorë, natën, delaj edhe shkatërën prunën private, i shon me nan fëqinjet edhe i konsumon disa vepra penale. Prokuroria atje ka hisht. Për shembull, veprat penale që i ka konsumuar, që çdo kënd tjetër pa pushtet, sot i shkon në burg, ai e ka bërë dëmtimin e prunës private, pengesat e vendosura në prunën e tyre, fëqinjtë e tij, kërcënimi ose kanosja jetës me armë të ftoftë, sopat mpret, që del aty edhe si përhand cilët në përlogje, shqetsim me zhurmë, shqetsim i grus shtatë zonë, mujë në shtatë. Ai i turët, duke e kërcënu, një gru që është shtatë zonë, mujë në shtatë, njështë pas skrupullt, njëri i veshën me pushtet që e ka presidentin e vete, e ka zëvendës kryeministrin vetë, në fakt e ka komplet qeverinë vetën, sepse janë pjesë e kabinetit qeveritar, edhe nëzitje për dhunë me fjalë banale. Pra, kërkan nuk e ka prish pushtetit ditën e parë. Pushtetit vjen të të prish, vjen të u kalvë kadar kadale. Vitin e dytë, vitin e tretë, fillon mu boj pa prekshëm, fillon mu boj edhe trim, se e din se prokuroria, policia, nuk merën me ty sepse kanë ambicje. Kjo është videoja që e ka siguru Gazeta Nacionale, ku muni me po këtë djalin i cili i të merën fëqint natën me sakic. Qështë e pat emnin kë, emnin e pat për ta gjoj, se është në interes me atit edhe emnin, na kemi vendus me publiku videon që njerës me po i lirë Rashidin në një moment çmendurie. Kjo është videoja. Është i privat si është ora 8:30, kujdesuni pak me më thirrë në orar të punës ose në orar të logjekshëm. Jam mosafer, nuk është shqetësim për mu, është palidhje, kjo nuk e di shatë të ndodhë, që kush kështë farë të ndilë të ako. Nëse do një mu të akun, jam avokat, e kam orarin e punës, vini në zyre, më prezentoni që të prova, i diskutojmë edhe në regullimi. Luftëtarët e UÇK-s po vazhdojnë ta lexojnë përmes jetës së tyre procesin e Franz Kafkës. Kësaj herë radha erdhi Sulejman Selimit, edhe një komandant tjetër që ta jepte fjalën e fundit në gjykimin për krime lufte. Komandanti i shquar i UÇK-s gjeti ku madje dhe të ironizonte me prokurorën. Faktikisht është sa tragjike as komike. Tragjike është se jemi që pas 25 vite për bëhon që disa vjetë kemi majtë dënim, si që tha edhe para pojësim ja jeri. Ashtë ranë me majtë një dënim kur një vepër nuk e ke vanë, ashtë edhe ne kemi majtë burg pa absolut, pa edhe sëtë nuk e dipë se kemi majtë. Me një dëshmitarë të cilin shpifë. Kurse sëtë prapë, jemi këtu për me njëtën dëshmitarë që thotë e këmë rejtikanë, kone këmë rejtikanë në kohën në gushtit 98, kur unë kom qenë komandant i zonës operative Drenicës, ku këtë detyre kom marrë pas ramës komandantit legendar Adem Jashari. Dhe po plasëm për kohën kur në gusht, thëtë Sheshelje dhe Milosheviqit dhe të shkojmë Likas me pikape. Sheshelje thëtë që në shtab të Likas dhe të kome pikape. Gjitha forësat i ka përqëndru në Drenic edhe për me arritë në shtabin e përgjithshëm. Dhe për këtë periudhë kohore, ne onë këmë pas shumë bashkëlëftetarë, shumë ushtarë të vranë. Unë do rritheksaj ato që kishtë të thënë njëriju me përgjegjës brenda gjykatës e uleksit në Kosovë, se procesit dajnish ishte i pa drejtë, i pa bazuar në fakte, i politizuar e me tërdezit e përmbushës e normës nga një trup gjykuës i e uleksit, për të dënuar në emër të krimet e luftës
duke në skenuar rastin për të siguruar pozita e favore brenda misionit të BE-s. Këtu janë konstatimet e ish-kryetarit të gjykatës të Ulexit, Malcolm Simons, në emailat e ti zyrtare në komunikime me udhëhecit e misionit të BE-s në Kosovë dhe në Bruxelles, të transmituara edhe në radio televizionin në Kosovës në edicionin qendror të lajmeve dhe në emisionin e Ullëve, me 20 nëntor 2017. Të konfirmuara edhe në intervistat e ti dhe në mediumeve të njohura ndërkombëtare, pastaj në raportimet e ti në Britaninë të Madhe dhe së fundi në raportimin e ti para Komisionit Parlamentar për punë të jashtme të Parlamentit të Republikës Kosovës me 12 korrekt të vitit 2021. Tani unë do i them disa fjalë për dëshmitarën A, sepse për shpifjen e ti nuk kam qka të flasë. Të nderuar të gjykuës, për mua edhe pas më shumë se një dekadë, është e pakoptuar dhe e çuditshme se si mund të akuzohem për diçka që kur nuk ka ndodhur, kur dihet botërisht se nuk ekziston as vepra dhe as personi. Është vetëm një shpikje gënjeshtër e dëshmitarit A, i cili ishte instrument në funksion të një procesi të manipuluar. Vetë veta jemi dënuar në drinca 2, nga një trup gjykuesi i Ulexit, i formuar në mënyrë të parregullt, duke u bazuar vetëm në dëshminë shpifje të këtij dëshmitari, gënjeshtare, me akuzën se gjoja ne kemi rrahur gjatë luftës në një periudhë të pacaktuar në Likas. Jemi dënuar, unë bashkë me 3 vëllezërit e mi, është dënuar Sulejman Selimi, Isni Thaçi dhe 4 vëllezërit Demaj. Të gjithë jemi dënuar padrejtësisht, të gjithë kemi vuajtur dënimin padrejtësisht. Në dy dëshmitari A, kushtet ekonomike i ka pasë të dëpta dhe premtimet e bëra nga Ulexit. Për një jetë më të mirë, vetëm që të dëshmoj si pas dëshirës e tyre, ka qenë një mundësi shumë e favorshme për të përdorë atë të shpik gjëra që fare nuk kanë ekzistuar. Në faqe 3 të akt akuzës, pika 9 me titullin Rrahja e një të burgosurin nga Shqipoli, Mitrovic. Prokuroria, duke cituar deklaratën e dëshmitarit A, të dhënë në fazën e hetimeve, theksa, citoj, dëshmitari A tutje dëshmoi që në një pik gjatë qëndrimit të ti në burg, tre vëllezërit nga Shqipoli Mitrovicës janë sjellë në dhomën time, sepse pretendohej se ju kanë shitur dele viz bagëti serbëve. Ndërsa, në lidhje me këtë pik të akt akuzës, kur është pyet nga prokurori, në lidhje me këtë incident, në seancën gjyqësore të datës 25 qershor 2014, në pyetje të prokurorit përgjigjet, unë thash se tre vëllezër nga Shqipoli Mitrovicës janë sjellë në dhomën time dhe po e përsëris se vetëm njëri prej tyre është rrahur në prezencën time sepse ai e ka shohur UÇK-n dhe është bërë sikur se është i çmendur. Kryetar, ky proces gjyqësor është zvarrit prej vitit 2011, apo? Një barë e madhe u konë për këta njerëz që kanë qenë edhe ashtë edhe sot, barës të luftës, fakte cilë nuk e kanë më huat njëherë, asë të si avokat mbrojtë, po kemi theksu me krenari, se kanë qenë pjestar të luftës, kanë kontribuën atë luftë, edhe jënë kanë nga shumë me u vetë flijuë për me mbrojtë popullësinë civile ndaj krimeve që e rrushkojnë ndaj tyre. Me qenë se dy të akuzurit nuk e kanë pranuar fajsin, atëherë ne si provë të vetme të cilën e kishim, në këtë rast, ishte dëshmia e dëshmitarit A. Çka pa dëshmitari A? Dëshmitari A, në mënyrë të qartë, e përshkruajti ngjarjen se si gjatë kohës së konfliktit të mbrëmshëm në Kosovë, që si gjatë kohës së luftës, e kishin marrë dy persona se që quan ajnë me veshje të kamufluar të UÇK-s dhe e kishin dërguar në një burg të ashtu quajtur burg i Likovcit. Dhe posa ka rritur atje, përveç që ai njëti është dënuar, përveç që ai njëti është maltretuar dhe kemi tani atë gjykime të formës prerë për të akuzurit, e kishte parë edhe një fikim tjetër
e cila viktim ishte nga fshati Shqipol i Mitrovicës. Pamjet të shëmtuara na erdhën nga autostrada Pej Prishtinë. Një devijim i rrugës ka quar poshtë investimet e banorëve të disa fshatrave duke i lënë në pozitë mjaft të vështirë. Ata protestuan ashpër ndaj policisë dhe u prodhuan kësisoja ato pamje që s'do të donim t'i shihnim. Megjithatë, ky është realiteti dhe ju duhet t'i shihni ato. Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim. Espresso apo ekspreso, me rëndësi pa vin kafe.
pa vin kafe, aromë dashurie. Deodoranti për otalko, haro djersitjen, për qafo jetën. Kretë që ka duhet njëtë është dashuria, edhe një espresso e mirë, apo edhe espresso. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Rio Mare Tuna në Vaj Ulliri. Aq e butë sa që mund ta merrni me shkopim buke ose shkopim për ngrënie, e shishme me makarona, në pizza dhe me pesto. Po, makarona, tuna, pesto dhe mozzarella, të ushqyerit mirë dhe stilin italian, është e lehtë me Tuna Rio Mare. Vetëm tuna dhe vaj më i miri i Ullirit. Rio Mare, shije vërtet italiane. Dallaveret me subvencione përmendën tash sa e sa vjet. Dje u mbajt një seancë dhe para gjykatës dolën 18 të akuzuar. Njëri prej tyre u ankua edhe se po i binte të udhëzonte prej Slovenie. Dëgjojeni historien në Vim. Po fillojmë seancën në shqyrtimi fillestar. Në çështjen penale kundër të bandyerëve Kujtim Zariçi e tjerë, të ngarkuar për vepra penale sipas akt akuzës së Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës, konstatohet prezenca e padrit në procedurë, prezant është prokurori i Prokurorisë Speciale Rafet Halimi, i akuzuari Kujtim Zariçi, prezant me mbrojtjen e tij avokatin Ram Gashi, i lutëm avokat me autorizim. Rik. Në mungesë të dy të akuzuar dhe dy avokatëve, duket nuk kemi kushte me procedurë tani për tani. Ka garanci që mohoj se se jo të na mundon. Ja, garanci asnjë të asko. Që s'ka garanci atë pse po shtypim. Të gjë, ja, gjithsesi na po bojnë përpjekje që mos më janë përsëri, a e kuptoni? Po me kon na fika këtë procedurë, ju lutem ora tani është afër 10. A keni mundësi pra me qëndru për 10 minuta në sol, kontaktuj me këtë pol që ke mungesa dhe ju njeftuj. Gjykata konstaton se nuk prezenton i akuzori Abdullah Tërsena dhe Blerton dhe i akuzori Blerton Ostertlava. Gjithashtu sa i përket mbrojtësve të cilit ka qenë tëftuar në mënyrë të rrigu, gjykata do të veprojë konform rregullave të procedurës penale, në qoftë se të njëjtit kanë qenë tëftuar me teza të rregullta dhe nuk e arsyetojnë mos prezencën e tyre në këtë gjykatë, atëherë gjykata do të aplikojë gjobën për mos prezencë. Ju lutem skin komente, vazhdojmë me koordinimin e datës për seancën e ardhshme. Bona. Skuqa e vërtetë është mundi nuk ka mundësi me çënë pa mundësi të jashtë të bëjë intervencion. Bona me çënë parë. Do të problemi koordinoj ju lutem me çën se është numri shumë i madh. Kështu që pas 59 ditë për me qenë, po këshenë në marrë njëtë me qenë, që më mund të organizu të banë, do më do në formuë, më mund të marrë, këshenë, që më të përëmë. Asë mundi me... Po shë këtë shumë për shtërsi, se për shka këtë bravë dhe më letë madhës në vatu, për në qenë kombinime në orë. Po jetani, cëllën shtetë të më faqë i bybës? Slovati. Ja, ofër i lutë. Nora 13 me 8 maj. Ju lutëm shkëmoni evidencë edhe të akuzorit edhe avukatët. Ato akte, pasaj se ato kush është këtu, mund janë me kryo dhe sërë, dëse të njështë. Për të gjithë ju që po planifikoni të udhëtoni këto ditë lirë e mirë,
Ne Leonit ju njoftojmë se Ryan Air ka sillur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. A i mbani mend ujrat e zeza që ishin futur në oborret e disa shtëpive në Hajvali. Sot burimi ynë me drejtorin e komunës dolën në teren, ashtu si që kishin planifikuar dhe morën një vendim. Ne inkurajojmë qytetarët dhe pushtetarët ta kryejnë ndonjë punë edhe pa burim pacollin, zbëhet nami. Erat myt, kipse, tret, me nxesin ose mbrome, dhe të më shenë me dyrë me ketë, një musafir më të thorë, i do të me mojtë bo moskat, në gjep një adhon moskat. Shto, ju premtoj javën tjetër, dalim bashkë në teren, e shohim bashkë, me bashkë dita? Lokale, në qëfar do prej të martës, deri të premtën e caktoni ju ditën. A bujna të martën. Kur do? Na e kena alu një takim me kryetarin e bashkësisë lokale. Okay. Do më thënë mi marë pëlqimet e banorve, sepse na prekmi tash në prona private të banorve. Juve ju vynë në nënshkrimet? Juve na vynë në nënshkrimet e si cilit prënor me bashkësi lokale, veç jemi një takim pak ma gjonë, edhe ra lesh që tonë nënshkrime, na vim tani me rjetin e kanalizimet të vim të najtë. Nëse siguron nënshkrimet? Kjo është edhe kanalizim atmosferik, sepse kjo është pru. Zakonisht ku ka pruje, shpijat nuk udzojnë me u afru ofër, sepse rritët nivelli ujet edhe te normalisht ki vërshem pas taj në pjesën tjetër, edhe te e trajton. Ty që tashti ju vynë si drejtori në nënshkrime? Realisht, na këtu jemi në prom private. Do më thënë, na nuk mujmë me vendos përshëndetje. Si e ne? Po kalën? Në pron. Do më thonë në nënshkrime, drejtor mas nej? Me një gëpë në vim kënej, në nënshkrimet i kyqim këto, si me thonë, kanalizimet dhe vazhdojmë të naltë. E kjo i bjanë dikonë, muj me thonë, 5-6 km të naltë. A i shkon ferë me pritë për shambull derin fund të majet me u përfundu nëse gjithë shka shkon si pas qashtu që shpo presë? E kemi pjesën, po, du të me pritë i bjanë, pse? Sepse rruga e ministrisë, na kemi me kalu rrugën e ministrisë, që na vynë pëlqen prej ministrisë për me kalu pjesën rrugën kryesore, edhe normalisht na vynë mësë me pas probleme brëndësore në pjesën e rrugës dhere këto. Në momentin që kalojmë na, atër tani fillojnë dy andë punimet edhe përmbyllë. Do më thënë janë, është për afatin kohuar për me thonë ty, nuk muj me thonë, sepse kam qef më gonë shumë ferë, do më thënë sepse më varët, nuk më varët vetëm prej anës tonë, po janë shumë faktor me cilët ki ministrin, e ki pronën private, i ki nënshkrimet e pronarve privat për me arderit e një situatë. Po besoj një muj, dy muj, është mjaftushëm. Nëse na nuk kena asë një problem, unë e besoj për në dy muj dit, na muj me arderit këtu, nëse s'kena asë një problem, saj përket probleme prënsore. Qysh po e shenë njerës, drejtori më rapa, po diskutën me disa prej banorve këto, me një prej banorve në fakt, në tha që tashti është procedura administrative, ju vynë për projen i cili është kanal i ujrave të zezat që qarkullën, do me thonë, vjen prej gjykatës në altë dhe prej burgut në paralajën e Prishtinës në Hajvali, në rrugën Selim Kraja, një 10 shtëpi ju kalën në përëbër kanalizimi, era është të mërshme gjatë periudës dverës edhe gjatë kohës kur ngritën temperaturat. Une me nëzis po pres, me i siguru në nshkrimet, me qenë në rjedha me zhvillimet që ka me ndodhë deri në mbylljen e këti projek, për ndryshën e se ju pëlqen që abë ju pëlqen kontenti jam, hajtë një follow bërëm pa cole në krejt platformat, këtë kontenti jam publikohet në nacionale, emër me cilin më një menagjit pashtu në krejt platformat. Kryeministri Kurti për para me të drejtë thoshte se kur i sëmurej dikush një familje e kosovare, ajo mund të falimentonte. Jemi në vitin e 4 të qeverisë të ti dhe ja ku e keni një familje që ndodhet në një gjendje mjerimi. Milindin asil storjen e Seharës dhe Ymerit. Shumë e smutë, se jo pa po shumë.
Mi po të një abort para një muj, dhe menova se si grip në herja njëse. Në shpej kur erda, këtu këta shumë mirë, më qirën qapikan, me infuzionë, me diokrejt, po analizat këtë privat. Po du të hi e zëjës, po më delë në shpinë, më shkëni, më rapë, po së po dinë, zbet, me shumë po shkonë këtë e bëcëja. A zbet, së po muj me di që ka me najtë. Së po muj me shumë, së po zhja shka me thonë me shumë. Ku shka në muj që të gratë, ka një muj, dikur të therë, dikur. Më shumë bak zbarë, nëse më të pasë, më shumë i plej ma. Edhe ta du të me lëshu në isër, me qëraje me. Se kjo kanë të punu në taksi, po të të rumë mas me e me ardhë. Mëlqia që ashtë më pa dëmëtu për i banave. Ska mund si da. Absolut sen ska mund si ju në ma. Dhe së zutë. Edhe kush bënë rahmet. Ma shumë nuk ka mund si sen. Së shumë ka mund me nejtë kam për vëjtë. Kush në mënë, a ishte e naltë. Zutë ishë për blejtë. Kush ka mundësi, kush nuk ka, pe të zëtë ishë për blejtë. Se me qepë që du hasmin më se popësa. Në mirë po më qyrin, po analizat ma shumë privat jashtë. Kisha këtë po nu, krejti që penzojnë. Në mu, në isër edhe pa në isën të të melëshu. Unë e kom pas grumë para një mëjë gjysë dhe dy mëjëve, ka pas një abartë. Edhe në basë abortit, e kom prunë shpeje. Ka kapë si kur grep. Edhe e kom që njerë i kom marrë do prashaka e do shka thoi që vitamine e kësi në përmërnatoris, sirupë e s'ka bo punë, e kom që një dy javë ditë në brejë si në ambulantë. Masanej, kër e kam bo analizët e këto, i ka dole e cërëbëja e gjakit, normal është 4 dhe në gjash, këse i ka dole 483, nimi fish me madha, më ka thonë për dyshojmë që e ka tërbukulozin. Masanej, më kanë thonë, në mushnin e djathë, e ka një hije të zezë. Mas tri ditë e këtu, një shpritës malë më kanë dhëmë, kanë thonë me shumë në laboratorë privat, se këtu nuk e bojmë. Ka kushtu 130 euro vishaja analizë. Këtu që kanë përveç infuzionit, as in lahim që kushtonë 50 cent një arë, nuk kanë. Krejtë duhet me plenë. Këtu jem që një tash përbohet 2 javë. Barë me këto që dhëtë ditë kërvi në gjithë që rritë të natën këtu, ka herë kur shkoj me pushu kur vi, çdo ditë diçka të shkruajnë me ble. Nuk jom të pas mundësi, mo kom punu taksi, mo nuk jom të pas asku me hibash, jom me shira, e kom për e këtë një gëllëdhen për të shmëri, ma kanë që mesajë që ka kom e në shubanesën, ta e tenë me në qasë. Jom i për dy ditë, mujt pa paku, 200 euro kom qëranë, rrëmë s'ku paku që 2 mujtë që kom probleme gru, s'kom ku janë gjithë, familjarë nuk kom kërkonishë, baba më ka dekë, nëna më ka dekë, një motër e kam, më ka një munë, një 400 euro. Më jëmë dëtëru me dalë me lipë, dokumentat i kom lënë në përbarnatore, nuk kom më, së qëmë të pasë mundësi, ma e keshë që nuk kom mas nesër du të me të shubanesën. Kredit kom 2 mujë pa pagu, edhe ajo lënë do shku të përmbaru, se jam në halë la. Unë nuk di asë ku i do, asë teshët të trupë, asë ku flej, asë shka bëj. Do me thonë këtu, me banesë me krejtë shkojnë dikua dhe qështë e kom po, në shqishë kom kom janë gjithë, shkojnë dikua dhe 1500 euro. Qështu, nuk kom që kam e shtu, nuk di, që mundë të dikush me më një mu mire zëtë, që mundë të di që me tonë. Të gjithë ju që nuk keni mundësi të na ndiqni në këtë orar në Kanal 10, mund të na ndiqni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe në Nacionale Videos në Facebook, ashtu si edhe në rrjetet tjera sociale. Ky ishte i tërë materiali i përgatitur për sot.